Vite më para i frekuenton të këtë shkollë dhe ulej në këtë bank. Sot në respekt të kësaj figure që unda tragjikisht nga jeta, stafi pedagogjik dhe nëzënësit e shkollës së mesme Naim Frashri kishin vendosur një buqet me lule. Në bankën ku Sokolol Dashi ulej në vitet e rinisë të tij, një gjest prekës dhe mjafto me thënës. Njërës t'ilë si Sokoli, djemë dhe vajza që kanë mbaruar gjimnazin e infranshri, shumë pak një të flula. Drejtoresha e shkollës Monada Mehmeti, një bashmoshatare deputetit Sokolol Dashi, rëfen se 3 vite më parë, kur shkolla e mesme organizoi ceremoninë e ndarjes së diplomave, ajo i dërgoi ftesë edhe Sokolit, si ishtë nëzënës i shkollës Naim Frashri, dhe aji anulloi të gjitha takimet e programuara për të qenë i pranishëm në ceremoni. Vjen keq që u ndodhem në të tilla pozita, sepse Sokoli është bashkëmoshatari im dhe unë e mbaj mend në shumë momente të bukura, shumë momente të jetës studentore të cilat i kemi kaluar, edhe pse të vështira, i kaluam me dinjitet. Në vitin 2010 ne bëjmë ceremoninë e ndarjes së diplomave dhe unë ndaj ftesa për të gjithë ishë nëzënësit e gjimnazit Naim Frashri në veçanti. Mënyra se si e pritja i ftesën ishte shumë modeste. Ju përgjish ftesës për njëherë, madje mbaj mend që kishte një agjent të ngjeshur në Sarandë, anulloi takimet e punës që kishte atje dhe erdhi me kënaqësinë në shkollë. Mbas mbarimit të ceremonisë, e cila u zhvillua në obovin e shkollës, ne kishim përgatitur një koktej që e shtrojmë në të tilla raste. Ai direkt deshi që ta shoqëronim pikërisht në klasën ku kishte mbaruar shkollën. Në këtë moment, kur gjestet flasin më shumë se fjalët, nxënësi dhe stafi pedagogjik i shkollës Naim Frashri kishin përgatitur dhe një kuror me lule për ta dërguar në Tiranë gjatë homazheve të bëra në kuvendin e Shqipërisë. Një mënyrë për t'i thënë lam të mirë kësaj figure të shquar, që doli nga bankat e kësaj shkolle dhe që do të mbetet i paharruar në memorien e atyre që e njohën.